Alma është një prej protestuesve që këtë të enjte iu bashkua thirrjes kundër helmimit të kafshëve. Ajo marshoi së bashku me dhjetra vullnetarë dhe dashamirës, pasi qenushja e saj u helmua nga persona ende të paidentifikuar në kryeqytet. Në atë moment, Picasso më doli jashtë kontrolli dhe shkoi ka ngrënë diçka duke nuhatur. Me dridhje trupi dhe shkumë nga goja, pas 5 minutash Picasso ka pësuar një arrest kardiak. Unë i bëj thirrje edhe njerëzve të thjeshtë, që në qoftë se pikasin ndonjë person që mund t'i vejë ndonjë helm, të lutem, ju lutem, largoheni menjëherë. Vullnetarët theksojnë se kjo situatë vijon prej vitesh dhe kërkojnë kontroll të rreptë nga institucionet. Besoj se shteti duhet japi pak zë, duhet japi pak mbrojtje dhe jo të dali një përfaqësuese e shtetit që është vënë në atë pozicion për të mbrojtur kafshët dhe të ka krijuar një institucion për marrjen nën kujdes të atyre kafshëve të veproj kundër. Helmimi i kafshëve po ndodh pa kriter, shitja e helmeve po ndodh pa kriter dhe të vendosi ligje, sanksione për këta që bëjnë këto veprime. Dhe ata që duhet të jenë në krye të këtyre mbrojtjes së kafshëve duhet të jenë persona që vërtet i duan kafshët dhe persona që gja po merren 24 orë me këtë. Në lidhje me rastin e publikuar në rrjetet sociale për helmimin e qenve, personat e dyshuar aktualisht janë pezulluar nga puna në Bashkinë e Tiranës. Kemi marrë të gjitha masat sapo morëm dijeni për video dhe kemi pezulluar të tre punonjësit që shfaqeshin në video. Tashmë ekziston edhe një kallëzim penal dhe çdo gjë do ja lëm prokurorisë bëj hetimet e saj. Mos i prisni qen! Nga ana tjetër, vullnetarët e konsiderojnë këtë reagim të pamjaftueshëm, duke kërkuar marrjen e masave konkrete dhe dënim me burg për autorët e këtij rasti, por edhe shumë të tjerëve.